themelimi i grantit të katërt, amandamentimi i ligjit për prokurimin publik, menaxhimi me kontratat kolektive, eliminimi i burokracisë për themelimin e ndërmarrjeve publike lokale, janë disa nga çështjet që komunat kërkojnë zgjidhjen nga niveli qendror tash e 2 vjet, por të cilat vazhdojnë të hasin në vesh të shurdhër. Kështu thot në një intervistë për Kosova Press, kryetari i Asociacionit të Komunave të Kosovës Sazan Ibrahimi, teksa potencon se shumica absolute kryetarve të komunave janë ankuar se niveli qendror nuk është duke i përkrahur në mënyrë të sinqertë. Asnjë zotim, asnjë kërkesë e komunave që është parashtruar që 2 vite e më shumë, nuk ka pasur asnjë përpjekje nga niveli qendror që ta zgjidhë problemin. E kemi problemin me grantin e katërt. E kemi problemin me amandamentimin e ligjit për prokurim publik. Është problemi me kontratat kolektive, që janë të jo marrë me 10 miliona euro komunave. Komunat kanë kërkuar ndihmë. Eliminimin e burokracisë, apo politizimin e proceseve sa i përket të themelimit të ndërmarrjeve publike lokale, ku në disa raste niveli qendror me qëllim i zvarrit proceset, vetëm që të mos t'ja lejoj komunave krijimin e ndërmarrjeve publike lokale, edhe pse ato i përmbushin kriteret e kërkuara nga ligji për ndërmarrje publike. Ai potencon se këtë vit 22 komuna do të kenë mangësi në mjetet financiare për investime të reja kapitale. Shumica absolute e komunave, nuk janë disa komuna, por shumica absolute e kryetarëve të komunave janë duke ankuar që niveli qendror nuk është duke i përkrahur në mënyrë të sinqertë. 22 komuna këtë vit do të kenë mangu mjete financiare për investime kapitale të reja. Gjithashtu, mjete buxhetore cilat ndohen drejt për drejt nga qeveria, ka plot komuna cilat nuk do të kenë asnjë cent për investime të reja kapitale. Në anën tjetër, kontratat kolektive cilat janë duke u zbatuar pa drejtësisht në kurrisë të komunave, duke ja marrë mjetet financiare nga të hyrat vetanake, ku të hyrat vetanake qëllimin kryesor kanë investime kapitale, atëherë komuna do të kenë shumë shkurtime sa i përket investimeve kapitale. Përveç kësaj, ai thot se shumica kryetarve këto vonesa po i konsiderojnë si politike. Kryetarët e komunave, shumica absolute tyre thot që ka ndoshta edhe konotacione politike, sepse nëse ti vanon mjetet financiare, ti nuk mundesh mi zbatu projektet. Kontratat janë të nënshkrume dhe nëse komunat nuk i përmbahen kontratave, mund të ketë edhe penalti. Gjitha këto mund të reflektojnë edhe në raportin auditorit, dhe pastaj nëse reflektojnë këto mangësi në raportin auditorit, jo për fajin e komunave, atëherë po penalizohen komunat edhe në grantin e skemës së performancës. Ibrahimi tregon se komunat janë në proces të hartimit të buxhetit komunal për vitin 2025, për çka thot se pritet që deri në fund të korrikut apo fillim të gushtit të pranojnë limitet buxhetore të shpenzimeve. Lidhur me këtë, Ibrahimi thot se komunat nuk janë të kënaqura, pasi do të ketë shkurtime në personelin arsimor dhe atë shëndetësor.